Nuk kanë gabu që më kanë thonë për balet me shku, po unë s'mujta me shku në balet. Do isha mjekësi. Mish bardh, mish peshku, përdori, fruta mali, fruta deti. Unë kam qenë e fort në situata që s'kish mujt me luftu dikush. Dashuria ndaj jetës të ban që t'i bëj të gjitha. Me konë, unë jam e pregaditun për gjithçka. Edhe për atë ditë jam bo gati hiq. A me dëshirë, po jam pregadit me pas çfarë postave kum pregaditën, kejt me drandofila, si në xhenet, kejt lule, çfarë pijame, çfarë sene, çfarë testamenti, çka që kum shkru, ku fej, kejt i kum shti, kum bo. Mive i kum pregadit, ju kam lanë të holla për me përcjell, veç Ibrahimit me lëshu zonin, qetër kurgjë. Po herët. Hajde. Ka dalë dale? Qëto, a? Hajde, Eron, pak? Ha? Po i lusëm pak kameramanin të fokuson sa bukur i bon. A kishe mujtë, Eron, kështu mi bo ti? Qëto ushtrime? Halo, a? Nuk kanë gabu që më kanë thonë për balet me shku, po unë s'mujta me shku në balet. Do isha mjekësi. A, sot është një peng që të ka met baleti? Jo, që këtu jam. E zotë që jam balet këtu. Është dhe kjo formë lloj baleti. Normal, që këto ushtrime janë shumë, janë t'rona, nuk janë të lehta, se ki trupin dush, Po. ama për mu janë të lehta. Sa qëndron kështu? Po, 5 minuta këtu, ta në kaloj atje, ta në prap ve këtu, e këtu 8 minuta, 9 minuta, dhe në 10. Ama me ndërpremje, që shtu duhet. Me ndërpremje. Pak këtu, pak atje. Prap i atje het ve këtu, dy herë i ndroj edhe kaloj. Interesant. Në fillim ka tregova a ki pas ndonjë trajner që të ka ndihmu rreth ushtrimeve? Po, më ka ndihmue, po, më ka ndihmu. I kam pyet, më ka ndihmue. Pa të holla kështu, veç se këtu është me të holla, dhe me thonë trajneri paguhet. Personal. Po unë e kam qenën e para këtu. Edhe mua nuk më kanë marrë të holla, veç që më kanë mësu qështu. A është mirë që kjo po? Kum shku e kum thirë, ka ardhë më ka tregu edhe kam vazhdu. Edhe s'ka bu vaki, një herë i kum vetë dhe ma për zë s'kum shku. Pse kum kuptu e kum ushtru. A që kam la përshtypje ta e para. Je gruaja e parë që ki hyrë këtu në këtë fitness që ku ushtru? Po, e para jam prej moshës teme, sa ato të reja të qika ka pas plot. Unë e para, e kum pa vedin e para. Se ti nuk mund është krejt mi pa ushtrus, se me një kohë nuk vinë korë. Po, nuk i kum parë, nuk kum pas rast me parë një shoqe time. Ma vonë kanë ardhë, po. Sa vjeçare më falë? Une jam 70. 70, mashallah. Sa duke sa e re. Po, Këtë kjo numër. Di unë e numër janë, unë bëj hajgare me këto i thomë, sa vjeti ki, 00, s'kam vjeti, kum përvi, ku i di unë, si shoku i shkue, s'janë vjetët, bëj hajgare. Këto e dëshmon që ti fitnessin, jetën e don shumë edhe kujdesesh e tha edhe dhe më thënë ushqesh bio Po, gjitha këto. ushqena bio, po. Po te ushqimi, pyta. Brumnat e ki shmang kështu? Brumat, po i kom shmang, jo, i du, po s'guxoj me maru. E ki ma të rrallë, kështu, ma të Jo, lehtume. mish bardh, mish peshku, përdori, fruta mali, fruta deti, qëto sene. Ja, pitëv ja ki bo kështu. A, po jo, hiq, s'ka. Jo, se s'guxoj se e kam hek gurt në të. Ato nuk dojnë, është i piluktit, është hek ajo pjesa që e ndihmon me blu edhe. Nuk guxoj as rrushin me hongër me fara, as guxoj diçka, a din që e prek luktin, brumat mo, jo se jo i kum lanë kejt. Jo. Dhe më thonë, krejtve ja ki bo kështu ka një. Pa tjetër se vetë organizmi ma ka diktu që duhet ato mi eliminu. Edhe se kam problem. Unë kam qenë e fort në situata që s'kish mujt me luftu dikush. I tregu edhe vetë. Po, Po gjatë shtira. Po, edhe i kum kalu e jam konë e fort, gjithmonë jam konë e fort. Edhe po çka të bën të fort si grua kështu? Qyre dashuria ndaj jetës të ban që t'i bëj të gjitha. Se një Zot na ka falë, na ka, na ka dhonë edhe sfida, ka, na ka dhonë të mira, na ka dhonë edhe sfida që duhet sfidomi, t'i kalojmë, po jetën duhet me dashtë. Kur të vjen koha, dije që duhet me ik, po sa të jemi duhet me qëndru në kam, mos m'u varë për një gotë ujë, për diçka me mundu dikendin, duhet me kanë, unë jam e pregaditun për gjithçka. Edhe për atë ditë jam bo gati krejt, me garderobë, me sene, me kejt, me keto, vetëm se kom thonë telefonin Ibrahim Tatlisëzin. Me lëshu, me knu aj, se aj vajton. Çdo kongë që e knon, aj vajton. E aj le të më vajtoj. Le mani të kryet, edhe shkoni ju. Deri të kryet, le të më knoj aj, unë e ndi. Ti ke kur ceremoni që Ibrahimi Tatlises të këndoj? Ibrahimi të shoqëroj? Ibrahimi është kangtari ma i mirë që çdo kongë që e knon. Unë e di tyrqen, po s'e di boll. Ka kongë Ibrahimi i dim disa? Që këndon për shembull? Lelim le, Aramam. Po krejt që ato, krejt, krejt. Po çdo kongë e ka me, me vujtje. Me emocion. Me emocion. E mu për mu është kangtari ma emocionus. Ibrahim, që ata du. Qysh në ceremoni ti kërkon që kërkove tha që unë dua me... Krejt i kum kry, krejt veç m'ja lëshu zoni me gjetë me hi n'Youtube, i brën me ma lon aty, ju shkoni te shpia. Çfarë grua? Po vallaj qështu se ata fëmija, por na s'guxojnë na m'ja lëshu, s'mujnë na m'ja lëshu zonin, po tani lëshoja pak, unë e një, pak leje, marro ma qefin, veç atë punë, tjetër, tjerat krejt i kom kry. Me kejt, me kejt çka duhet. Për njeri për darsëm, po është gati, për, për gjithçka pregaditesh, po ajo ditë është madhështore, edhe për atë ditë duhesh me kone fort. Edhe m'i bo vetë. Edhe vdekjes kështu? Edhe vdekjes, as kum thonë nuk du me m'bo qylyme, as me vlodë, as me thirrë njerëz, as një njeri hiç kurkush më s'vjen me pa, se janë kry krejt në këtë botë. Nëse kom fitu, kom fitu, nëse s'kom fitu, te poshtë po shkoj edhe hajt. Ja nalt, ja poshtë. Ka mbet një ramë diçka? Hiç, kurgjo, hiç. Hiç. Të gjitha jam konë e lumtur, jam vesh, jam mat, më kum shetit, shoku, ka kemi shku fmi, me fmija kemi shetit, edhe vetë kemi shetit, nuk, nuk ja kom prish qefin, s'ma ka prish qefin, kemi qenë të lumtur, ka qenë njeri si engjëll, shumë i mirë. Për të kësaj e përmende një, një gjë që mu shumë kur po po më vije keq pyetje me ta, po sa i frikohesh vdekjes? Qysh? Sa i frikohesh vdekjes? Hiç. A me dëshirë, po jam pregadit me pas çfarë postave, kum pregadit, kejt me drandofila, si në xhenet, kejt lule, çfarë pijame, çfarë sene, çfarë testamenti, çka që kum shkru, ku feri, kejt i kum shti, kum bo gati, kejt, kejt. Prej që më ka shku burri, unë jam pregadit menjëherë për veti. Edhe fëmijëve i kum pregadit, ju kam lanë të holla për me përcjell, veç Ibrahimit m'ja lëshu zonin, qetër kurgjo. Po herët, mo, na du, na du, na duhesh hala, na duhesh, je e re, na duhesh. Shiqo, shiqo, unë po flas për një ditë që e kom planifikue. Çdo ditë e planifikoj. Pa ajo ditë madhështore është. S'thoj që s'është. Unë as, unë zona që po shkoj te shoku. Sa e guximshme je. A ja, Tregosh as vdekjes. a ja pete kur ish ke gjallë, theke, i thojshin, ala, ti, ti pe run vetin, po edhe ti ki me dek. A ja, di ça thojke? Thojke, unë thojke, edhe me dek, 72 hyria më bojnë hyzmet. Po thojshin, a kur të vje unë s'të gjej ato 72 hyria shumë të të bojnë hyzmet, ku me gjetun e tyje. Kallaballëk, edhe keshmi. A kjo ka qenë një shaka, një muhabet. Gjëra shumë interesante ndajto me ty. Po kam edhe shumë, shumë, shumë. Na, na do takohemi sërish me juve sa herë do takohemi. Ti një grua që mu më jep motiv për jetë. Vallaj, unë qështu jam, kam edhe shumë, shumë sende. Ndoshta kum folë shumë fëmija në... Asnjëherë. Si di. Asnjëherë. Po jam e lirë me folë se ti Ti je grua ma ndryshe më fal që po ndërhyj kështu. Ma ndryshe prej tjera grave je. Po ku e di unë, ashtë. Se di qashtu je. Çka të bën? Këto virtyte ma ndryshe që i ki një gruaje? E di bre, kanë ardhë pi Perëndijës, pi Zotit, nuk e di. Po, kum punu be me gra, tash u desht me ndihmu, ku e di, kam pas raste ndryshme ma ndryshme. Vetë jeta ta ka imponu e qashtu mu gjind me punu, me ndihmu, se kemi, kemi jetu me një vend ku s'ka pasën ginekolog, s'ka pas spital, na jena konë institucion, me thonë, lindorja që aty kanë lind, kanë pushu gratë, i ke lëshu në shpi. Ke shku në shpi, ke gjithë që ke gjithë, ke lind, ke nimu. Ka pas emocione t'ndryshme, jo vërfni, jo shit, qysh, gjithçka. Krejt ato e bojnë njerin të fort. Njeri forcohet prej, prej vujtjeve, prej sendeve të randa, të forta, qysh me thonë, se kur, kur jeton kejt qetë, Atëherë, ndoshta edhe nuk ki përvojë, nuk din çka me tregu. E unë kam qenë një luftare e madhe. Edhe jam. Edhe luftoj. Edhe Vazhdon të jesh stoike. Qysh? Stoike e fortë. Po, qashtu. E padorëzuar. Qashtu, s'jam dorëzu kurrë dhe s'po dorëzohna. Tregova kejt, dhe me mbarim, jo kejt, si më kallëzu, ja. Po i lam pak. I lam, i lam, i lam herave tjera. Me, me dy fjalë, jeta për ty, si është? Shumë. Kuptimi ka jeta për ty? Po ka bre kuptim, ka kuptim. Po shiqo, që tash jam, jam fitness. Çdo kand, çdo person, çdo shikim, dashje pa dashje, që e shoh, unë e shoh me pozitivitet. E shoh me krenari, i shoh njerëzit shumë shumë si engjëj i shoh njerëzit, nuk i shoh me një me një pamje negative. E ajo më kënaq, çdo kand vështrim, dal natyrë, du natyrën. Dal në terasë, i shoh njerëzit poshtë, i shoh nëpër terasë, se kena banesën, a di shihmi krejt ndër veti. I shoh krejt me, me një dashuri të madhe. E nëse e dashuron jetën, e dashuron këtë botë që na ka falë Zoti, atëherë gjithçka, gjithçka lulëzon. Në shpirtin tem, shikimet e mia, gjithçka është është lule, është në lulëzim, shumë bukur. Beson këtë, këtë botën tjetër parajsës që ka? Po, po besoj thojnë se ka, Ka mundësi me pas, ka mundësi. Kurkush s'u kthy për me dit, me pas dokument, me kon e dokumentume, po Zoti ka krijue 7 kat toke, 7 qiell, ka kriju shumë sene që dhe na nuk i njofmi. Shkencëtarët edhe po zbulojnë, tash e kanë zbulu një tokë ma e madhe dy herë se toka jonë, shembull pe marr se unë jo që du me kallzu diçka. Po janë sene të pazbulume. E, po du me thonën se është e mundshme, gjithçka është e mundshme, ka mundësi me thonë. I përket ti fesë islame apo ndonjë fe? Unë, unë jam universal, me, me krejt jam. Do me thonë, kur nuk baj dallime n'njerëz, nuk baj dallime kur s'kam dallu se edhe profesionin e qashtu e kum pas edhe prind më kanë eduku, mos me dallue, po me konën e drejt, do me thonë, unë jam me të gjithë jam e pajtuar. Po du në fund, me përfundu me një rrugëtim, me ndarje, me ty, me që po, minutat po ecin po, qysh mu nda be, qysh me shku, jo, jo, po dalë, po ju përcjelli. Apo, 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 po përzitëm që po ndamë. Jo, jo, që unë po dalë. Në intervistë, ndoshta pak ju kom emocionu juve dhe vetë, po me një kërkim falje, ndoshta mbaron ajo. Kjo besoj që përtej asaj është një gjë që çdokush e ka rrëfyer te ne një histori, po, një ngjarje. Po. Po këto janë gjitha tilla që kanë ndodhur në jetë. Po, po. Ju përshëndes.